Princi Leka II Zogu mirëprej të dashurën e tij në familjen mbretërore 7 muaj pas divorcit famkeq shkruan Daily Mail. Në një artikull për princin që prezantoi partneren Blerta Celibashin në një event në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. 42-vjeçari prezantoi partneren e tij të re, fotografen e dasmave në një dark gala që synonte forcimin e lidhjeve me sipërmarrësve shqiptar dhe amerikan të hënën. Shkruan tabloidi britanik që tregon se vetëm 9 muaj më parë princi njoftoi ndarjen nga Elia Zaharia, me të cilën u kurorëzua në vitin 2016 dhe të dy janë prindër të princeshës Geraldine, 4 vjeçe. Ndarja e tyre çoi në një seri ngjarjesh të zymta kur dyshjat denoncuan njëri tjetrin për dhunë dhe gjykata urdhëroi që të dy të qëndrojnë 5 metër larg njëri tjetrit dhe se princi mund të atakoj vajzën vetëm në pranit të një dadoje. Por këtë javë, princi la pas ngjarjet e kaluara dhe mirëpriti Blertën në gjirin mbretëror, teksa shpërndau një foto me të kapur për dore. Mbi 20 familje mbretërore nga e gjithë bota morën pjesë në ceremonin luksoze në New Jersey në ambientet e Carpathia West. Kjo shënon fundin e një kapitulli për princ Lekën dhe Elia Zaharian shton Daily Mail. Edhe pse monarkia shqiptare është shpërbërë që në vitin 1923, Leka dhe Elia kishin fituar zemrat e publikut që nga momenti kur ata u martuan 8 vite më parë.